Kemi luftu për mi pas drejtat tona, për mos me na shku dam shkolla. Dëgjo, unë e bëj proces që ju një vënu për orë të mësimit. A mundem me ju prit kur të që përfundoni? Në disa shkolla të Kosovës, punojnë mësues të cilët kanë diplomu në programe të palicencuara. Po sa është do që me pagu për me shku në qëtë kolegj? Ato informacioni ka institucioni. Denoncimi të cilin e kemi pranu shpërfaq dyshime se në disa shkolla të Kosovës punojnë mësues të cilët kanë diplomu në programe të palicencuara. Këta mësues që kanë kry shkollën në programe të palicencuara dhe të paakredituara, janë toleru për vite me radhë me punu në shkollat e vendit dhe me dhanë mësim pa i pengu askush. Këtë problem bukur madhor e kam zbulu duke gjurmu historinë e punësimit të dy mësueseve nga Peja, të cilat punojnë për më shumë se 15 vjet në shkollën fillore Lidhja e Prizrenit në Pejë. Kam shku me i taku në shkollë dy mësueset, Rezolita Gorani dhe Luljeta Kurhasani. Interesimi im bazik është me kuptu se me çfarë diplome dhe licence ato janë punësu në shkollë. Dy mësueset na kanë taku, po nuk kanë pranu me fol para kamerës, me dhanë intervist, me sqaru se me çfarë diplome punojnë në shkollë. Kemi marrë vesh prej tjerëve, jo prej institucionit ku e kemi kry. Kemi luftu për mi pas drejtat tona, për mos me na shku dam shkolla, kemi shku në ministri, kemi kontaktu sa here ministrin, gjithmonë se cila zyre ta ka dhënë përgjigje ndryshe ndryshe, po gjithmonë e kemi pas parasysh që është ligji, që është në proces çështja, edhe me ku na lajmërojnë çka ka me ndodhë me neve. Mu nuk kom pas informacione. Një dokument që na kemi të 2007-ës, po, programi fillor dhe parafillor i edukimit të Kolegjit Vizion Evropian thot nuk licencohet për shkak se nuk ka hapësirë për fakultet dhe nuk ka kuadro akademik. Qytetit e kemi mbajt në ato duhet kësaj ajo Ju keni mbajt, kushtet. Dëgjo, unë e bëj proces që ju një vënu për orë të mësimit. A mundem me ju prit kur të që përfundoni? Jemi të interesuar. A din që është që që to na i kryet, jo, para kamerave jo. Teme edhe u kry. Në rregull, zoti Kurhasani. Jo, me kamera po se se. Po në rregull, veç që pjesën që jeni përpjek edhe sa Jeni përpjek, ju tregova edhe tash duhet të him sepse Po sa është do që me pagu për me shku në qëtë kolegj? Ato informacioni ka institucioni. Po nuk ekziston sot.